Ministri i Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmetaj ka hedhur poshtë akuzat e opozitës për krizë ekonomike pas publikimit të dhënave të instatit, sipas së cilave gjatë tremujorit të dytë të këtij viti, rritja ekonomike pësoi rënje me 0.61% kundër të njëjtës periudhë të një viti më parë. Ajo që ka ndodhur në tremujorin e dytë të vitit 2013 është pikërisht gropa elektorale e krijuar nga qeveria që e la vendin në atë situat të rënd ekonomike. 80% e investimeve publike u avancuan për një tremujor. Ky është tremujori kur u krijuan gati 200 milion dollar borxhin e biznesit. 200 milion dollar të padhëna. E pra, ky stil ekonomik ka mbaruar. Ka një model të ri ekonomik, model i cili garanton rritje afat gjatë. Por, sa ka ndikuar mos realizimi investimeve publike në rënjën e sektorit të ndërtimit, shkak për të cilin qeveria rishikoi edhe buxhetin pak javë më parë? Sigurisht që ecuria e investimeve publike influencon drejt për së drejti, patjetër. Dhe prandaj ju theksova që në tremujorin e 2 të 2013-s, ajo që quhet grumbullimi i gjithë shpenzimeve për investimet publike në 2013-n, në atë tremujor, ka krijuar atë rritje dhe grop më pas. Ndërsa shpërndarja e investimeve publike në natyrshmërinë e tyre dhe në proceset e tyre teknologjike apo të ndërtimit ka një shpërndarje më të natyrshme midis tremujorit të dytë në fund vet në 2014-ën, tremujorit tretë i plot dhe tremujorit katërt që sigurisht do të jetë mbyllja e planit të vitit 2014. Ju garantoj që investimet publike do të jenë shumë afër 95%. Ministri Ahmetaj ka deklaruar si gjatë tremujorit të tretë, rritja ekonomike pritet të jetë rreth 3.3% dhe do të bazohet kryesisht te sektori i turizmit dhe gjallërimi i konsumit.